Sot ne jemi më lart nga Levani, i plotësojmë të gjitha kriteret për të qenë bashki, për të patë gjendje civile. Qofse qeveria do të reduktoj gjendje civile, le t'i reduktoj. Do të punojnë 2 punojës në gjendje civile Levan, njëri të punojnë në Sagran dhe të rritë gjendje civile në Sagran. Këta heqe janë 2 sot, të iki njëri. S'ka asgjë të keqe, gjithë kemi nga punane. Po jo të transferohet gjithë Sagran i shkojnë Levan. E të bëhet origjina si shta Pazaidi. E stërgjyshve ta që kanë lindur 1908, e më përpara kur ka patë gjendje civile, ose 1908, që është hapur shkolla e parë shqipe në Sagran. Kur është hapur 1908? 1908 në Mallakastër. Është hapur këtu? Po, e kanë hapur belerët. E ka hapur Haredin Bej Sagran. Kurse Levani si shta dhe Pazaidi, që e shkryua në 60-ta, kur e shkryua si kështu, dhe është heterogen. Të shkojmë në Levan është ofesë për të gjithë këto që fola unë. Vetëm i ndinjojmë si patrioti këtu, jo as i isha s'kam as lloj interesi, i kam mbylla të gjitha hesabet i kam mbyllur, po i ndinjojmë si Sagranjot. E ndjej edhe mësurinë që pse të shkojnë njerëz e mirë në Levan. Kur ka qenë Sagrani s'ka qenë Fieri. Prefektura e Beratit. Simbas tenjes në Itan Cekës, edhe historisë, 4 ditë para se të shpallej flamuri në Vlorë, të shpallej pavarësia në Vlorë, u vendosi flamuri të ngrihen Sagran. Sepse e qeren Bej Vlora nuk donte që Ismail Qemali, nipi i tij, të shkonte në Vlorë të ngrihen flamuri, kishte frikë. Edhe burrat e Sagranit asaj kohe, jo belerët, po burrat e Sagranit, rënë dakord që flamuri të ngrihen Sagran, edhe pavarësia të bëhen Sagran. Më thuaj ti një histori që ka Levani. Ne po humbëm historinë, kemi humbur dinjitetin, kemi humbur gjuhën, kemi humbur komin, kemi humbur racën sojnë. Ore qa fshihet mbrapa kësaj, sepse sa lek marrin ta 2 punonjës të... Po qa marrin o 600.000 lekë në muaj? 600.000 dhe 600.000, 1.200.000. Pra po kurse 1.200.000 dhe po lihen 17.000 njerëz pa shërbim? Nuk dua, edhe njëherë nuk dua të flas shumë, po do të... Jo, kjo është logjika? Do të them diçka në këtë lloj drejtimi. Sagrani përbëhet me 13 fshatra. Një nga fshatrat që ka patur më shumë popullsi ka qenë Gorishova, me 2.000 banorë. Po. Sot në Gorishov fatkeqësisht nuk ka shkollë 9 vjeçare. Nuk ka shkollë 9 vjeçare. Një fshat me 2.000 banorë nuk ka shkollë 9 vjeçare. Është drejt mbylljes. Dhe këtë na lë të kuptojmë që siç në Gorishova, sot shkon Sagrani Levan dhe Levani mund të shkojë pas 10 vjetësh në Fier, shuhet edhe Sagrani. Nuk ka më emër Sagran. Nuk ka më emër Sagran. Po shuajnë Mallakastrën pak nga pak, apo? Po këta po shuajnë Shqipërinë, më miku im. Di, e kuptoj. Po pra pjesë e Mallakastrës. Ku kanë Meladin Popovicin 41 atij dhe thot Bjeri Kocixoxhës. E në fund fare vranë me Meçeun. Ja kështu po e bën këta, po heqin Gorishovën, po heqin Sagranin, ne kur ta kuptojmë, kur të vemi në moshën 80 që të shkojmë Levan të marrim një çum për dorë të na marrë certifikatën. Edhe jeni goxha banor më Respekte për ju dhe për televizionin. Faleminderit. Edhe ato që fola dhe njëherë po i përmend gjithë drejtuesit vendor të Sagranit. Çdo lloj kategori qofshin të marrin peticion. Një peticion për ta kuptuar, sepse njerëzit do firmosin në fund ditës. Respekte dhe faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit.